Po mënoj për 2000 euro në ashtapar mujë, po, për thash na jena mësu atje, me ma pak s'munëm. Prej kajt për avjen? Prej Bujanoci. Prej Bujanoci. Po, ashtë në Kosovë kine aru për që? Po, vesh për qef, u shëtit pak. U shëtit, sa pjo duke të mirë Kosovë? Super, si na arë shumë shpesh, po, thash ti na arë për të parë në herë me shoqën tem. Prej të parë kine aru? Kështu me nejt, me bujt, këto e... Po. Keni dikon të ofërm të? Jo, bashkë Prishtinë s'kena kërkon. A, veç këni dalë këshu për qëtë? Po, për qëtë. Ku jetë më një ku janë ofë, sa ja është të kërë? Unë jetojnë Zvicër, po. Pare, matë mirë. Po. Të një qytetë? Ka kanton Shvicë. Shvicë? Po. Super. Që sa vitë e në atje në Shvicë? Kena linda atje. Po. Sa bukur gjënë shqipje përlejtë, këmë bremë në të. Falem deri. Ki linda atje. Po. A më të rëgën, që ka mërë një atje, me që ka punoni? Po, që shtu, jo, shkollën e kina kry, ta shpunojmë në Birov, përdojmë. Në Birov? Po, tjesht. Ashtë punë e mirë? Po, tjesht. Pak stresu se është? Po, po. Ashtë pak stres. E ku këtu këpën që shumisa e shqiptarve e bëjnë në Birov? Po, po, asë është punë e lodhshme, shumë, po është okej. Okej. Po, përvisë taj punë është diçka tjetër? Jo, së përdojmë kërë gjotë tjetër. A kështë do është që me jetu me u këtë i prej Po mënoj nëse kishë pas këtu shumë a shumë punë, kushtë më të mira, shëndetin më mirë, kështu, spitalin e kështu. Qëfar rogë ishë këtu në Kosovë? Po mënoj në Bujanovë, Cvani, ku jetë? Qysh, edhe herë? Qëfar rogë ishë këtu? Po mënoj për 2000 euro në ashtapar mujë, po. Tu ashtë 2000 euro si kajnë asë këta që pojnojnë në ministri janë. Por thash na jena mësu atje, me ma pak së munëm. Që ka përna të rëkon rrëth mentalitetit shqiptarëve që jemi që jetojnë ati edhe këtu? Që me ndimi kemi? Mu më pëlqenë shumë mentalitetit dhe unë e jumë rritë, do më thonë, bashkë një familje shqiptare. Edhe që më thonë, që ashtu që shionë traditet edhe që shionë korë ma heret, që ashtu i vazhdojmë edhe na. Krejt. Gjithë shka i kena si darsme, si krejt. A të beqenë darsme tradicionale? Po. A i martuar e fejuar? Po, jo me martume. Që pa, kësha me të bëjtaj ki gjithë, e martume, që do me thonë që 90 vjetë jena bashkë. 90 vjetë bashkë, keni fëmi? Jo, halo. Shala sa ma shpetë. Falim deri. Që i njëftu me to? Kështu veç, jena taku jashtë digond, jena po. Shqiptarës? Po. A kishë pengu që nëse kishë marrë një selitetit tjetër? Nuk kisha, adhë së përdu me thonë, kesh di shka, po, amo për pas që të vendit tam nuk e kisha marrë. Po edhe të fejes tam. Fejes tam. E cilës fejë më palin? Muslimane jam. Super. Ti të kishë pengu që nëse e kishë marru krishterë ose ortodoks? Po, për veti po. Sa kjo, dhe më thënë, kove të fundit ka ndryshu të shqiptartë, po i marrin edhe tjë. Po tash si gjithë qysh, edhe si cili e ka atë mendimin e vetë. Së po di. Nuk këndo një komend? Jo. Si cili tash vendosë për vetën e vetë. Unë për vetit ashtë jam linë dhe rritë atje, amo, gjithmonë. Edhe familje e kom ma fetare për qatë punë, kom edhe qef, mi shku mas asaj. Po. Unë bëqen që e mbani dhe je jashtë vendit edhe e mbani. Kjo dhe më thonë ty të ka pëngu dhe mos me marrë dhe një fest tjetër. Po. Endërume, sa praktikoni kështu fen ju? Qysh? Sa praktikoni fen? Jo shumë, po veç, dhe më thonë, qato Ramazanin e kështu krejt i majna. Po. Po, po. A që ta që edhe mi vetë tu? Po, pa qeter. Me di dishka për fejnë e vetë, shkosht e mirë, shkosht e keqja, gjithka. E këto spikurimet e fundi që ka ndodhë me fejnë, që po ndrojnë fejnë, që po flitët shumë, a këtë gjuhë? Po, kam pa shumë. A më në që kanë tash e thamë këto? Po, mënoj, dikushin ashtë edhe kthehet në qatë fejë, se që ashtu e mendojnë që është feja atynve e parë, do që thojnë, tjertë po mënoj, kom pa që edhe për pare vetë me i bujnë. Po, kam ledzu ta shumë. Po që është një organizatë që i financonë? Po, që ashtu kom ledzu edhe unë. Sa e kishë ndru për pare, për shumë multife? Kur. Unë i kam linë që shto, musliman edhe kom e dekë. A ka platu e që ndikohën shumë? Po ma verë menja që po. A sa është të damëshme për shëshërinë që të mos për në ata gjithë fesë islame që e në? Së po di shka me thonë, valla, se apet
çaj shoqja jeme është katolike dhe shumë i reqojnë abedin, nuk po duas me kundërshtu di shka fejtë, si cili e ko atë fejnë e vetë, po të ashtë si cili që beson që ato, po mënoj që duhet për një men që ashtu që shkilind, që ashtu dhe me vdik. Edhe, po. Gjësi si pëlqeve që që respektojnë e kini shoqe katolike, duhet që musliman kanë shumë dhe më thonë që i respektojnë dhe fejtë tjera, dhe më thonë që pa tjetër vetëm që i respektojnë vetëm muslimanët. Po, shqiptar jenë abed e abed kështu, po normal si cili e ko atë fejnë e vetë. A për nejemi një mesaj kërë të fund për gjithë diasporën? Për krejtë. Hadë në më shpesh që tu, në Prishtinë vizitone, se onës jam kohën shumë, e tashtë jam kohën një dytë, hadë në më shpesh edhe e shini venin juvë, edhe e përshëndes krejtë Bujanucin, të Rucin, qështu. Hadë një zemër Bujanucin, po një? Një zemër? Që qështu se ato tjera si di, vala. Falim derit shumë. Përshëndes, përshëndes, falim derit edhe juve, kalon.